Në fshatin Samrisht të njësisë administrative Dajç, në 10 vitet e fundit ka emigruar pothuaj 65% e popullsisë. Kryetari i fshatit, Tom Pietrani, tregon se ky fenomen ka ndikuar në rënjën e ekonomisë së zonës. Situata është problematike se përditi iku njerëzit. Zona jonë ka nevojë për punëtor, por nuk shohin e tarme të sigurt edhe prandaj lejohen. Nuk janë kushtet ekonomike se zona jonë ka i fi ekonomi, se merret me pemë dekorative, me bujqësinë për të armën e fëmijëve të largojnë më tepër se. Edhe këtu, çdo fëmijë që është në zonën tonë më tepër shkojnë në bënë mësim shkollë se sa në zonën Dajçit. Pjesa e syve thonë samirisht sot mund të jetë 35-40%. Pjesa tjetër është 65% janë të largum. Shkak për emigrimin në masë u bën kryesisht përmbytjet e vitit 2010 ku me qindra familje u dëmtuan dhe nuk morën dëm shpërblimet, tregon kryetari Pietrani. Ka jetë zona jonë ka pas në 2010 a kënë katastrofë, aja kënë që a lasë dhe sa dite në avujmë. E avujmë sepse pjesa më mëllën nuk mëllën në dëshmëllime, mëllën i pjesë dhe vogël, i përqinët vogël. Shumë kanë emigru edhe probleme që qishën kohën e 2010 se sot a la njëzit pagojnë 20.000, 30.000 lek, 15.000 lek pagojnë dritat, përqinjen, se o kalan shteti më vërqë. A i ka një thirje për institucionet që të kryojnë kushte për rikëthimin e emigrantve në vendlindje. Si kur mu realizu për 4-5 vjetë për shumë ase pas për mytje zane me pas e zhvjedhim si shka zone onë për pëmë dukurative, njësit e ishën këthy, se u këthet shpresa, ku punojnë njësit të dhe kanë të arme, ata ma tepër këshmi fitu të se vend tjera, por të pas e nuk ka pas fort shpres këj vend, nuk ka pas e dritë e shiles që me përparu, prandaj detyron mik. Samrishti është një nga fshatrat e njësisë administrative Dajç i cili është prekur në masë nga emigrimi. Ndërkohë që familjet e reja kanë emigruar, në këtë fshat kanë mbetur vetëm banorë të moshës së tretë.